Jo, jo, mos më lësh. Jo, jo, e kam me ty. A po na leni rehat me këto Po, budallishe? Po nuk dua, more, po, bëjmë më skemat e tua, më le rehat. O, ja, po s'ke skena jame, Mos jo, thuaj asnjë fjalë. Çdo debat i Gjestit me banorët e tjerë vijon të shqetësojë Egdin, e cila vijon ta thumbojë. Një rast i tillë ishte momenti ku Gjesti po diskutonte me Kellin. E Egdin thu, i kesh kallzu diçka. Aq më i Dorë, Jo. Jo. Po në dorë, më në Leni më dorë, ti të dorë, shih. dhe pas më, Pritet. dorë, dorë, bro. Peze, do bëj diçka jo kështu me me informacion, jo. Po, po, më Më duket, më duket, më duket i them se kanë ra dakord. I them kanë ra dakord të dy do t'i them. Se për qa. S'bi se- dakord me këtë unë për asgjë. Jo, jo, se për qa, se për si, nuk e di. Ja, vetëm bashkë po rrinë tash. Se aq duhet inxhinierës, po se ne filloj nga tha. Ato të dyja po mundohen ta mbajnë mirë me mua, edhe Gerta është të marrë gjithë kohës. Edhe Rozana është duke i fol ti e duke e mbrojtur gjithë kohës, ndërkohë që Rozana është Po, po, e di për unë pse a thuhet ajo, po prom thash, mos gabo me bo atë fërsani. me kë po Se fleti. unë, po jo, se Me unë, kë po po unë flet? ja kum këput, i tha, jam t'i thon mas, hajde mas vëlla. Ti shiko veten tënde, unë që kur e kam kryer atë ditë tualetet, nuk kam pi më kafe me Rozanën, nuk kam shkuar me Rozanën se them s'kam puls pa ty. Kështu që ti shih veten tënde plak, nuk je ti koherent, unë jam koherente. Po, po, Ka me fillu zemër për i të kom shih. thonë, bes kam puls pa ty, bë shpirt jam. Leje tash. Po, i kam thonë. Unë kur e kam s'kam puls pa ty, kry, që që unë kur e kam po, kry, e zemër kam që kry. Them unë ty s'kam Kaq. puls pa ty. Jo, që nuk jeni është ju të Ajo dy. që s'muj pa ty. Mos ka vlla. kështu me lënë. Po prer, po ani që mos ka. Jo, mos ka Prer, i kom thonë që s- Unë unë muj pa o vëlla një muj pa babë pa non, o Nuk vëlla. du t'ja di fare, lej po flasim këto. për këtu brenda në lojë, e Po, kuptojnë le shumë mërë, unë i mirë. tham, po unë muj mërë edhe pa Po pra, Rozanën, mërë. i ke shku prap ti. Unë nuk kam shku Ajo, më, mërë, ti o ka kam vjen, unë mërë. s'rri Po, dot. pa ajo ty. ka vjen, mërë. Ajo ti ka ke ardhur, shku. mërë. Po edhe unë i kom shku, po ajo ka Atëherë, ardhur mas shumë shut ti. up. Po tash unë s'po du më me marrë. A, Po tani, pse po ë, vjen? tani, ë, se të erdhi pulsi ty tani, Po prandaj. vallai, jo, jo, e kom kuptu çfarë të bë. Më ka tradhtu. Pa. Jo. Pse, hera parë, ë? Po jo. Tira bingo, O i shi Ishte zemër, hera parë. tradhtin që ma ka qitë qashtu. Tira në- bingo, shi O që ti, erdhi. merëm vesh nuk jem si ti unë, O, nuk jem si zotri. ti, nuk jem si ai. Në Unë e rregull. pres njerin këtë zezat, ja doroj, Po, po në fund, kur po. bën për një me pesho që s'po ka më kufi, unë më nuk e Po, duhet njeri. Po, ashtu jemi të E gjithë. po, ju, mama, më- unë e kam në tjetër qysh jetesën. Po pra, Tjetër qysh. po kështu njeriu. Po të shkojnë katër gocat para. Ej, a kanë ardhë, a kanë ardhë? Po. Një sekond, se po flas. Një sekond. Unë ty, nëse të kam toleru një herë, dy herë, dhjetë, asaj për shembull ja kam bërë aq herë sa ja kam toleru gjëra dhe nuk e kam nxjerr të flliqt para publikut, ka qenë vetëm për një konsiderat që kam pas nga jashtë për të, që ma hodhi poshtë, ma shkeli me këmbë këtu brenda. Po edhe unë e kam pas Vetëm për një konsideratë gjë. për ta. Po mos kam. Kurse për ty, nëse të kam duru, ai sa të kam duru, ka qenë se ti ke qenë ndryshe nga gjithë pjesa tjetër këtu për mua. Po edhe unë që të kam Po, duru, të kam ajo duru, ke për ty qenë çka ka ndryshe qenë? për mu. Ajo për ty çka ka qenë? Çfarë ke duru ti mua? Të kam mbajt kurriz Po që këtu s'kam dy duru? muaj e gjysmë. Vallai të kam duru. Po që Po s'kam hik duru? tani, ke Po që duruar s'ke ti majt mua. kurriz, unë Po ty ta s'kam allesh majt- ti ora. Po ta allesh ti. Që s'kam majt ty Mos e kurriz? thuaj atë gjë. Po le më se edhe unë krejt këtu. Mos e t'u kom thuaj shuar atë krejt gjë. kanat, mërë, Mos këtu ke t'kom- mbajt Rozanën, se Vallai mos t'kom ke majt mbajt ngat në edhe herë, unë. ti veç u kam mbajt. Po të kom majt ngat edhe unë. Veç moj, ju oj. kam mbajt. O, çfarë idioti je. S'ma bë, hedh pasha poshtë Zot. dot, nuk Je ma bë hedh dot idiote, poshtë. valla. Sa të kam Po, Edhe mbrojtur ti mund ty. ke majt edhe unë ty, më jegli. Sa të kam mbrojtur unë ty, ti nuk ma hedh dot poshtë. Po, A di pse Me s'kom mbrojtur thonjë unë? të A kam do më të kallzu? mbrojtur ty. A do më të kallzu? Va- va- Betona, si qëto, bravo, qëto kesh të ta kallzu parë mi ekipi mene. Hmm. Krejt debatet që i ke pas, këtë kom dosh me të unë vetë, mi përfundu. Si?